Kokë këmbi veshur sportiv, Berisha i rikthehet zakonit të vjetër pranë Gjirit të Lalzit. Ish kryeministri Sali Berisha ka përshëndetur ndjekësit e tij në Facebook me një fotografi të shkrepur anës detit. Berisha shfaqet i veshur sportiv dhe duke kryer ecje. Mirëmëngjes miq, pushim të këndshëm, shkruan Berisha. Kujtojmë se ecja është një praktikë shpesh që ish kryeministri e praktikon dhe ndan për herë me ndjekësit e tij përmes Facebookut.